i velin pak të gjysë ma këtyre në nivelin plotësisht varfërisë, nga gjithë tregusit. Tani, qeveria shqiptare ka marrë një sër iniciativa që më shumë propagandë, po thuj se po delë për ditë, dhe mi moraliteti është kërë ndryshë nga kjo që mendojnë pensionistë e Shqipërisë. Njërë për buxhet në vitit që po vjen, si që patë edhe ju, në ato shifrat makro që janë dhënë vetëm 16 milion për indeksim pensionës, një që kërëim fare. Pjesoni vetë është ju, 600.000 pensionista, 700.000 me 16 milion e euro, se sa i bie, ajo që dështojnë. Kjo është një shifrë fare parënësishme. Sigurisht që nuk është kjo masa që do të japi qeveria shqiptare, se me ligje ka detyrimi që të plotësoj deficitet që ka sistemi kontributiv shqiptar. Zakonisht ka qenë 200 milion, këtë vit mund shkoj edhe më tepër, 250 milion. Por në qoftë, njëkohësisht ka marrë dhe i masë tjetër, që ne e kemi përmend tu dhe erës tjetër që e konsiderojmë pozitive, që është llogaritja para viteve 93 mos merret më konsiderat me dokumentacion, po të merret vetëm me vitin e lindjes me anagrafe. Gjë shumë e mirë kjo, por nuk është në i përfitimi madhë se që të kryojmë një ide, vitin 93 jemi viti 2024, janë 31 vjetë, me ligjë duhen 35 vjetë për të marë pensionin maksimal. Dhe me thënë, kjo influencon ka që pak në këtë mesë. Por gjithsesi është bërë mirë që mos i detyrojnë më njerëzit me mbledh letra në kohët të vjetra që shpeshherë nuk janë. Tashit i kthehemi edhe një herë kësaj pjesës së pensioneve. Po thuhet me zhurmë madhe me tamtame që buxheti i Shqipërisë është 8.2 miliard më i madh në historinë Shqipërisë, është e vërtetë që është më i madh në historinë Shqipërisë, është e vërtetë se vjet ka pas një farë ekonomie dhe parashikimet bëhen për vitin që vjen mbi atë lloj ekonomie. Atje port mos harrojmë që vetëm sistemi i pensione ke ky 8.2 miliard që një 2 miliard që është i pensioneve. Që është një buxhet në vetë, 1.9 miliard është në vete kjo, do më dhënë do i zbritet nga ky buxhet. Buxhet, a i buxhet bëhet 5.2, 5.3. 600 milion janë deficit. Ja ke hikën dhe një pjesë tjetër, kështu që dhe kjo të lumbatja që do të bëhet hataja për këtë punë. Plus që ne si LSHK-n ndjejmë detyrimin, qoftë se buxhetet rritet dhe bëhet mirë që rritet, është shumë mirë, që një pjesë e kësaj rritje të shkoj detyrimisht për plotësu deficitin, po jo të kësaj skeme që është sot, po për të subvencionu gjithë pensionet e ulta dhe të mesme. Se po që për këtë skemë, kjo mund të vazhdoj përjetësisht edhe këto përjetësisht dhe vazhdojnë të u largu se i merë përëndia dal nga dal. Ne po themi atë propozim që kemi bërë herën tjetër, që të bëhet një shport subvencioni, që të rotullohet nga 300 deri 400 milion në vit, që i skemat vazhdojt punojnë mënyrë të pavarur, këto të subvencionojnë pensionet e ullëta e të mesme për një dekatë të tërë deri sa to zotrit t'i këtë marë zotit si pas mesatarës. Ka që mbi këtë punë shqiptarët jetojnë mbi moshën e pensionit gati 10 vjetë. Ka që është mesatarja që kemi me demografi edhe me vitet me daljes moshës në pension. Pra ndaj ne gjykojmë që parat janë atje të gjitha. Ne kemi një bord qeveria shqiptare po mburret kot na për FMN, na për Bank Botërore që ka ul borxhin publik që po ul 56%. Shumë mirë, lajmi i mirë është dhe ky. Mirë, po në qoftë se ne i kemi borxh këtyre pensionistëve, si të thush me miliarda se kanë punuar për Shqipërinë 30 vjet, 40 vjet, i kemi borxhit të marrim ca para borxh tash për të plotësuar pensionet e këtyre. Zoti Kryeminist në mbrëmë atje në një nga mediat tha që unë punoj për të rritë, tha, për të ardhmen. Është vërtetë, bën shumë mirë që mendon për të rritë dhe për të ardhmen, por do të bëj më mirë të mendoj dhe për këto se janë 1/3 e popullsisë së Shqipërisë dhe kanë punuar gjithë jetën. Prandaj ne si LSHK i propozojmë që të krijohet kjo shport, ky fond pensione, subvencioni për pensionet i pavarur në i farë mënyre nga skema e pensioneve aktuale, të financohet nga burime tjera të bugjetit, por qoft edhe nga borgji, borgji i mbrëndshëm, dalim blem bono thesari, në qoft se nuk i mbushim do të me burime tjera këtë punë. Vetëm kjo e garanton që pensionistët e Shqipërisë
ke ky fond rreth 2 miliard që i merën sot skema në Shqipëri, ke një 400 milion më tepër. Që të rriten pensionet, t'i afrohen, atje pensionet 300 erëve në muaj. Dhe më thonë që burë gru, mirë keq t'i marën 600 erë në muaj pension. Kjo është gjitha, kjo mund bëhet, po t'ketë dëshirë, ta shi është vëndi, është debati për bugjetin, sigurisht edhe për këtë punë, nuk është në i turpi matë që Shqipëria të rikthehet në një borë që është 60% të prodhimit për gjithshëm brutot, GDP-së që i thonë kështu teknikisht, pse eurozona, ato vëndet e pasura të Europës dhe të botës, nga më të pasura e kanë 89%, dhe më thonë gati 90% GDP-së. Ta që nuk i kanë betë Shqipërisë, jetë veni avantgardë, më i përparun përsa i përket treguzve,